Mbas 14 vjetëve. Dëgjom. Atë ditë e para, burgu në për burgjet cilat kam qenë unë, kanë qenë hapësirat larta kështu, do më thënë kanë qenë ka 4 metra këthinat, edhe dyrë të mëdhaja për të burgosur, si qenë si kazerma, ato kanë qenë lloj kazermave. Ajo kur dola fillimisht, më dukeshin shtëpitë e vogla. Të drejtë me ta thonë edhe nuk disha edhe me hec, se gjithmonë të mësu me hecën shkurt ashtu, do më thonë. Shkurt me kokullur i... Po, mandej ajo çka pash, unë dola 21 muaj pas çlirimit të Kosovës, do më thonë pas 12 qershorit 99 që i bie 21 muaj pas dola nga burgu, edhe ajo çka më pengoi mua, ato gërmollat që kanë qenë pjesa dërmuese ishin ndërtuar, ishin larguar dhe kanë qenë fanatik i madh që ato mos largohen, le të mbesin që gjeneratat e ardhshme të shohin se çfarë kanë bërë serbët këtë vend. Edhe ne shqiptarët po them për 21 muaj kurse sot e kanë ndërtuar dhe pak vende kemi mu pa dhuna, masakra, djegjet, çka i ka bërë Serbia ndaj nesh, sepse sot edhe vajzave të mia kur i tregoj diçka i duket sikur ëndër, zbesojnë, por ndryshe kur ta shohin, e shohin e ndjen. 20 vjeçar dhe u ktheve 34. 34, po. Për 35. Po. U ktheve 34 si dola nga burgu. Kohë shumë e gjatë, sa me kryu 4 fakulteta. Dëgjonem, janë do momente në burg që nuk i ndroj me ditët e lirisë. Kanë qenë qaste të mira ku kemi kaluar edhe me shok mirë, mandej unë në burg jam formuar, se në kam qenë fëmijë. Unë disa shok të cilët sot janë në vend e kyqe në politikë ose janë në pension tash, se disa ka qenë Januzaj, bile ka qenë kryetar me nërë pas luftës i Istogut. Në Istog, po. Po, unë isha atëherë 21 vjeç kur shkova në Požarevc, ai ishte 28. 28. Edhe kur u pensionu i thash, o Januz, kur të kom njoft ty i ki pas 28. Ai ka dalë në pension tash. Po, një kur shumë i mire, njaf. Po, një ko shumë e gjatë ka qenë, por fatlemësisht me ata shokëm kaluar mirë, dhe tani në burg kam lexuar shumë. E kisha pyetje të radhës. Arritet lexoje? Po. A lexoje literaturë që arrije ta gjeje aty, apo të sillnin kështu nga shtëpia? Edhe nga shtëpia më sillnin, por biblioteka e burgut Požarevc ka qenë shumë e pasur. Në bibliotekën e burgut Požarevc kam lexuar të gjitha autorët e huaj të cilët në Kosovë s'kan qenë përkthyer në S'kan qenë përkthyer, po. Autorët e mëdhej si kemi pas. Të mëdhej s'kan qenë. Unë edhe mas i kom dalë nga burgu, tani filloi kjo shtëpia butuse koha ti përkthente disa të cilët tonë për shembull i kisha lexuar. Ka herë. Ka herë i kisha lexuar. Por edhe disa autorë serb kam lexuar, edhe i lexoja që ti ta di se çka kanë edhe ata. Ajo e mira ka qenë që me shokut kur lexonim diçka, lexonim gjithçka, filozofi, psikologji, romane ndoshta revolucionare që kanë qenë, edhe tani komentonim. Një duhet ta them, në burgun e Zaječarit më kanë sjell libra të botuara në shtëpinë botuese na infrashri Tiranë. Do të thonë në burg të Zaječarit. I ke gjetur. Nga shtëpia mi kanë sjell. Nga shtëpia ti kanë sjell. Që merrem mi pas lexu jashtë kishin shtim burg. Edhe patën se aty ka qenë një 8 muaj kam qenë në Zaječar dhe me gardianët kale më mirë i korruptova pagës dhe nuk mi shikonin se çfarë libra ka, çka ka, hiç kur gjë, biles nuk është më rëndësia është të botuar në Prishtina në Tiranë. Kalon të libri. Po kalon të libri. A kush viziton të më shumë? Nana po se po? Nëna më ka vizituar më shumë ti, motrat, i kam 5 motra unë. 5 motra, kemi qenë 4 vëllezër, tash jem 2 na kanë. 4 vëllezër e 5 motra. Po. A baba fix. Nam fëmijë. Edhe ata më vizitonin motrat, vëllezërit, do të thonë Gëzimi dhe Flamuri, se Naimi pa të vdek, ata më kanë vizituar më rrallë,
se nona dhe frigohet t'i merë. Frigohet t'i merë në për Serbi, dhe ata me njëherë dolen në vitet 90-ta e lshuan vende, sepse filluan t'i kërkojnë në shërbim ushtarak, edhe i qiti jashtë nëna, sot jetojnë jashtë, flamuri ka vdekur, po fëmija ti jetojnë në Norvegji, kurse gëzimi jeton në Hollandë. Në Hollandë. Po një ditë që të kam taku, kemi u thu bashkë për Zvicër, ku shkove? Isha me nusë në Zvicër dhe shkove të një miku jem. Kam pa që i ke taku edhe njerës e idealit të njëjtë. Është e kremja share, i cili është keq me shëndet. Basën e krem. Basën e krem. Që e dorë trokasim pafun. Ate kam vizituar me nusën shumë në kredite dhe e pamë që me shpresë që do të bëjmë ma mirë, po jo bashkë. Dhe nona të kishtë thonë që ti ke me dalë edhe ka me të martu. Po. A të martoj nona, u martove vetë? Ma ka njëllë nona. A ta ka njëllë nona? Ma ka njëllë. Ku e njohën në që të tëmë? Familja ime me familjen e Azizit kanë mojtë kontakte. Në vazhdimësi? Në vazhdimësi kanë mojtë kontakte. Sidomos nusja ime tashtë me Lihatja, ajo duke udhëtuar Prizren, Prishtinë studime, tani shpeshere ka vizituar nonën time. Edhe tregon të nona, vjen një herë edhe unë i kisha edhe një 5 vjetë burg atëherë. I kisha edhe një 5 vjetë burg. Qika a i ke gjithë në ideal. A më dhe, jo në Sabile se kom gjithë. Ani edhe një 5 vjetë mos e gjoj. Edhe një 5 vjetë mos e gjoj. Edhe tani, dëgjëm, kur dola nga burgu, erdhen familja Azizit me një herë dhe të gjithë, të drejtë me të thënë e kam respektuar si motër të shokut. Apo kuptan, po tani kontaktet e shpeshta e gjitha ato, lindje dhe dashuria dhe u martuam, filluam të bashkjetojmë, se s'kemi bërë as dasëm as gjë, sepse thuja se familjarët ende i kisha jashtën, kur së një bëjsha bashkë, s'mund bëheshim bashkë, sepse janë në shtetet të ndryshme të botës, edhe sot i kemi 3 vajza, të cilat janë 2 janë më të rritura, edhe kemi edhe një dritën të voglën, që jetoj mirë. Si kanë emërat vajzat? Është Etleva, Era dhe Drita. Etleva, Era dhe Drita. Po. Bashkë me Lihatën, i Eduard Rokasin, i përshëndesim shumë, i përqafojmë prej të. Absolutisht që tash qëndrojnë pranë një shtylle, një idealisti që jeta e solli që t'ja bëj shërbimin më të mirat dheut. Po në ditët e luftës, ku ishe dhe si kalove? Në ditët e luftës kam qenë në Pozharevc. Të drejtë me të thënë, familja ime kushtet ekonomikisht i kishte të mira. Tani u rregulluan sepse vëllezërit motra jashtë atje. Edhe në mënyrë ilegale më dërgonin para. Edhe i korruptoja gardianët. Aq keq ka qenë gjatë, jo vetëm gjatë bombardimeve, po të flasë 98-a dhe 99-a, bëhen do një aksion, vritin do një polis, do një spion apo diçka tjetër, atje neve me një herë ndryshon të disponimi i sërve atje. Tani, një herë më sulmuan, jo një herë, 2 herë më kanë sulmuar, bashkë më datë 3 shtatorë. Edhe kjo nuk është rësi. Nuk është rësi. E rikujtojnë. Po, që ka qenë, do të kanë doshtë, ndoshtë edhe të më likvidojnë, por më ka shpëtuar mua që kanë qenë 20 vjetë i denuar dhe janë friguar të vinë, sepse thonë që ky nuk jo rre, po në therë ose diçka tjetër, edhe më ka shpëtuar në jetë, sepse, sinqerisht, një njeri i cili është i denuar 20 vjetë, ma shumë më s'ka që ka të denujnë. Edhe me pas bëndo një vepër tjetër, në bashkim veprave, prap ka qenë 20 vjetë, sepse ligji atëherë ka qenë ashtu, s'ke mundur, tash ka ndryshuar, tash bën një vepër tjetër, ndoshta edhe mund të plakësh në burg, s'ndel fare, po atëherë me ligjin që ka qenë, me kushtetutën Jugoslave, dhe me thonë, nuk mund t'i mbash më shumë se 20 vjetë burg. E kam qenë në Pozharevc, kanë qenë situata shumë të këqija, bile kur filluan bombardimet, isha i vetëmi burgosur politik në Pozharevc, edhe vetë mua nuk u morën me më këthy në Dubrovë. Në Dubrovë që i kanë këthy. Kanë thonë për një, kanë qenë edhe disa burgosur tjerë ordinerë, që kanë qenë burrat mirë edhe ata, po i ka shti halin burga për vrasja, për punë vete që kanë